ka përfunduar këtu pra ky takim në qendër stafa midis Partizanit dhe Skënderbeut 4-0 shifrat në stadiumin qendër stafa për Partizanin. Kujtojmë edhe një herë autor të golave ka arritur të zhbllopojë 100 minutën e katërt takimin skuadra e dreguar me mjeshtri nga Sandika. Minuta 4 pra me anë të Gjergji Muzakës, por presioni i vazhdueshëm i skuadrës vendase ka sjellë dhe gola të tjerë. Kujtojmë në minutën e 42 në qendër Arbër Abil Aliaj me një super gol ka dyfishuar rezultatin. Ndërkohë që 4 minuta më vonë në minutën e 46 ishte Viktor Gjyla i cili shënoi golin e tretë. Sa filloi takimi në minutën e 47 pra me një goditje dënimi brenda zonës Elis Bakaj në pjesën e dytë ka 4 fishuar shifrat. Kujtojmë që me këtë 3 pikësh Partizani kalon në krye të renditjes së Superligës me 19 pikë, pra duke lënë mbrapa Besën me 17 pikë, 2 pikë më pak, por dhe Dinamon me 3 pikë më pak. Ka përfunduar këtu pra ky takim në Qemal Stafa, Miru Takofshim në takimet e tjera.